E ka me ndodhë ti të të marrës për grumë modën time. Rosh, po... Nuk mundem, qa nuk mundem? Sepse... Qa shë një horoskopi është motra? Demi. Demi? Unë jam nga Forja, ne nuk përputhemi. Është kombinimit meshëm. A kusha do të gëtë? Si pas Emilio, si cili është astrologu me një orë, ne të dy nuk shkojmë si qiftë. Shkurt më abedit s'ka dasmë. Kur ju duhet interneti më i shpejt, zgjidhja është AMC3G. Navigoni më shpejt, kudo ku ndodheni me netbook Asus i. Bashkë me AMC Connect Card 14.4 megabit për sekond, si dhe 3 muaj internet 3G falas. Mund të aboni tuaj për vetëm 39.900 lek dhe çanta falas në çdo dyqan AMC. E shohim botën si ti, plot shpejtësi. Atë ka thënë horoskopi që do të fluturosh sot.